Promovimi i librit madh përgjithësinë, autor Restrënda Fila Molla, ka mbledhur në klubin e artit dhe të kulturës Sigal, shkrimtar, intelektual, dashamirës dhe miq të artit. Ndonë se jeton prej 23 vitesh në shtetin fqinj, poetja nuk është shkëputur për asnjë qas nga qyteti i lindjes, Durrësi. Krimtaria e saj është ndërtuar në dy shtylla kryesore, në vargje dhe në prozë. Vëllimi i ri madh përgjithësinë është ngritur mbi tema aktuale, ndaj shkrimtarja beson se kushdo mund të gjejë një pjesë të vetvetes në këtë botim. E veçanta e vëllimit të ri madh përgjithësinë është sepse është ka një redaktor, profesor Gjule Tërsie, dhe ka prekur temat aktuale të jetës. Dhe janë shumë emocionale. Sigurisht që çdo poezi ka emocionin e vet, por ky libër madh përgjithësinë ka emocion të veçantë. Trëndafile Molla ka marrë pjesë në festivale të ndryshëm poetik ku është vlerësuar me çmime. Njëherësh, ajo është pjesëmarrëse në 11 antologji. Takimi ku morën pjesë mjaft figura të letërsisë të artit, si dhe kritik letrar, u drejtua nga bibliografia dhe moderatorja e talentuar Teuta Dima. Dëshira për të bukurën dhe dashuria për artin ishin kryefjala e takimit dhe njëherësh mesazhi që poetja ka përcjell me këtë vëllim. Mesazhi im është i lexuesit, duhet t'i them këtë, të lexoj sa më shumë. Teknologjia e re, me të vërtetë është e bukur, por më i bukur se sa libri, nuk ka gjë në botë. Të pranishmit që e morën fjalën gjatë aktivitetit, vlerësuan krimtarinë e poetes në vimësi. Nuk mungoi edhe një buqet me recitime poezish nga nxënësit e shkollës nëntëvjeçare 14 nëntori. Poezia mbetet një augur i mirë i çdo stine, por në veçanti i pranverës. I pagzuar me titullin Le ta presim pranverën me poezi, ky takim erdhi si një organizim i bibliotekës publike të qytetit të Durrësit.